Seminarul t'i përshëndes, në emër të të rive, dhe t'ju falenderoj që gjithmonë t'i përgjigjeni pozitivisht ftesës tonë në i takim miqësor dhe të përzemët. Dihet që fushata për zgjedhjet lokale tash më ka filluar dhe është ndezur. Dhe ne, si Rini, kemi dëshirë që nga afër të njihemi me punën që i keni bërë dhe me ato projekte që na presin. Unë edhe njëherë falenderojmë për që gjithmonë i përgjigjeni pozitivisht ftesës tonë në komunikim me të rinjtë të qytetit tonë. Faleminderit edhe njëherë dhe ftoj kryetarin të marrë fjalën. Faleminderit që keni ardhë ju këtë numër. Falenderoj Shamirin dhe gjithë ata tjetë shokët e mi, më më thamë njërështë, sepse natyra komunikimit tëm është asaj forme që me ju nuk jam lërë. Dhe me thamë duket edhe pak zorë me folë, kur bëra me shumicin për jush, jam të ku hiqë më lekë se më ramë në për lokale, në për qytet të shëtit, pasi dhe qoftë duke pas parasysh se në qytetin, duke pas parasysh se me këmë flesë me pjesën dominanti dhe intelektuale të admirisë uqinit, atyre unë duhet pak me është të mu vetin atë me pasë se qka flesë. Filimisht ju t'ju informoj ashtu si qëta dhe vetë Samiri, nuk ka tre për ju, nuk është të raparë që unë të koha me ju, besoj se fjallët e tjepërta popullet dhe thot janë edhe pokaralluk, por du t'ju falemenderoj gjithë dhe ju këto për përkrahjen e madhe që nga keni dhanë shumë vite ma herë. Ska gjatë trena se thëmë që në poshtet jena nga viti 2006 dhe se nuk di cilat fjallë tjera të zgjedhë bukra dhe thëmë në që mënyrë ka funksionu koalicioni, union dhe DPS, pra Partia Demokratike e Socialiste. Në këtë tërvjeçare gjysëm nuk kam ardhë asë nuk du të flasë në propozimin që takohë me ju për rezultatet e arritura, ata nuk janë vogla. Janë aqë nga dhe mund të krahasohen 7 herë krahasu me vite që jemi pushtet. Pra për 3 vite e gjysë, janë ba krahasu me numërin e gjuhës matematikore me tepër se sa në 20 vitet paranesh. Mi gjitha, këj koalicion, i cili tashma i ka thënë vetes vazhdojmë së bashku, sepse slogani i ri i joni për datën 23 maj dhe deret e 23 maj, dhe sidomos në natën e fitores në mramjen e datës 23, është koalicioni për Rrugëqindjen Evropiane, vazhdojmë së bashku. Pse vazhdojmë së bashku? Sepse vetëm ata që nuk janë realista dhe nuk përballen me atë që thirret e vërtet, nuk e kuptojnë që për 3 vjet e gjysë as si kemi dëshu, as si kemi dhe me thanë vete se do t'i krymë gjitha. Edhe për faktin se ne dojmë punojmë më lama tepër. E kemi fillu me rinin, dhe kështu edhe do të vazhdojmë. Kam dash të thëmë dhe të përsis, kam drejt para jush, thëmë se unë personalisht 10 vite mrapa ju kam dhej afer në kuptimin e kërkesës, e realizimit kërkesëve të juja. E thash fjallë të shumë të janë të kërëndëk dhe nuk du të përsis. Kam dash të kohemi dhe mirë ju falenderohem për përpozimin dhe atë që jo keni vlerësu se duhet të komi në ditët e pushimit të majet, sepse shok para meje një numër të studentve tonë, ata që janë në vazhdim e sipër për studimet, dhe ata që janë në prak të diplomimit, dhe ne, këj koalicion për Rrugëqindjen Evropiane, i shef si arme fort për të realizu këte moto të koalicionit tonë, që me të vërtet këtë qytet të lash, të bukur, të bam, ashtu si që ka qenë moto e jonë, pra Rrugëqindja duhet të jetë qytet i turizmit, i Mediteranit dhe i Evropës. Në këto tre elemente, neve na duhet një përkrahje moderne e trive, sepse përvoja që ju e merni me vete dhe e parti në qytetin e ju i lindjes, prej vendeve ku studioni është mase e nevojshme për ne. Në këtë drejtim, duhet ju njoftoj pa lanë, do shta vëmë, apo mos t'ju, si të thëmë, mos t'ju la ju në hapsinën e pytjeve për të eliminu disa dilemë. Në ditët e fundit, ata që nuk dojnë, por për fatë keqë nuk do të realizohet,
Fitore jonë me ndihmën e juaj, me përkrahjen e juaj, kështu në këtë numër, është pa dilemë. Du të sqaroj, kur fola për marrëdhëniet e mira ndërpartijake të koalicionit tonë, se ne pa asnjë presje, pa asnjë problem në marrëveshje, jemi dakorduar që vazhdojmë së bashku, dhe dilemën të cilin dojnë të mjellin e huti të qytetarët partit opozitare, të cilët jo që janë opozit e koalicionit për Rrugëtimin Evropian, por janë edhe opozit e zhvillimore të qytetit tonë. Pra, ne listën e kemi publikuar, ju tashmë si intelektual sigurisht e keni lexu, jam shumë i qartë para jush se lista e koalicionit për Rrugëtimin Evropian e meriton fjalën që do të thotë lista më e qëlluar. Ideale në botë nuk ka, por besoj që me të vërtetë është lista më e mirë. Pse është më e mirë? Sepse është fotografi e vërtetë e qytetit tonë. Është një gëshëtim i dy partive të cilat në rrafshin tashmë shtetëror, partia DPS-et apo partia demokratike socialiste në vitet e fundit, atë nuk janë pak vite, ka treguar që është shumë e përgatitur për proceset demokratike dhe ka ditë të incizojnë dhe të fillojnë të realizojnë kërkesat e pakicave të rrethit shqiptarëve dhe pse jo kërkesat edhe qytetit Ulqinit për zhvillim të hofshëm, sepse ky zhvillim dhe hapja e dyrëve për investime hap fronte pune për të rritje e qytetit tonë. E thash pra, ky koalicion dhe kjo listë ka njëherë këtë anë pozitive. Anën pozitive e ka që është gëshëtim ndërnacional. Dhe e treta është edhe ndërfetar, pse jo, sepse me ndryshimet fetare ne si kom si qytet edhe mburën. Pra, ata që i kanë dëshiru dhe në djetë vajnë ndarje paralele ndryshme, nuk kanë avrit, dhe me këtë listë pra, ne mund dalim faqe partë dhe të thomë që kja është listë që nuk le pasdore asë një pjesë, asë një kanë. Në lidhje me dilemat që janë një, dhe dilema për njës ka paskur, unë falenderoj një besimin që ma kanë dhanë partit në koalicion, dhe është një në për qytet, që ka pa dhe në qytetet, për të ka unitë dhe të ju atë kustodioni, që ala nuk dhjetë se kush do tjetë parcilistës, do të shohin kush do tjetë kryetarë, gjini do të shkojnë diku tjetër, dhe se dilema nuk ka. Unë e kemi pa janë parcilistës, vazhdoj me punu me përkrahjen e dy partive për të realizu projekte që i kemi fillu, pra kështë përveshën në dy partive, thotë kështu, parcilistës është gjime dinamë. Jam unë kandidat për Shqipër kryetar i ashën në mandatin 4 vjeqar, ashtu kërmenu partijës dhjefë nga bu, do t'jem unë. Pra ishtë një dilemën ka ata që thonjë që nuk di ma lakë përshisht, dhe qka do t'thonjë votët e 23-shën. Në këta vende ku jeni të me jo, këtu është kuvendi, është asambleja e bashkisë, ku këshiltarë, 33 për tyne në listën tonë, luftojnë, pra konkurojnë për të marë shumicën në këte parlament, sepse neve na duhet shumica për mos pasur obstruksion në realizimin e projekteve që kandidojnë ekzekutivi, pra na që jemi në atë zyrën e. Me votët e juja, me votët e jona, fitohet kështë të mesh, por njëkosisht me automatizëm të dim se edhe kuj dhe kush do tjetë edhe kryetari përsi për 4 vjetë e ashme. Që që da keni parasysh që në familjet e juja ju para vetës të dilem të eliminoni, sepse me një revizje kryp dy veprime. Dhe me dhanë zjedhin shumicën parlamentare për këtë salë ku jemi jo, dhe aja shumicë parlamentare me ligjin e ri ka të drejtën dhe zgjedhë për sëri kush do tjetë kryetar i ri i qytetit tonë. Dhe masi që këto dy parti janë marrë vesh, dhe kanë dhanë që mund është me vazhdu ti në shokë, sepse jemi të nga që ma që ke badin e kanë për sëri kryetar i ashëm, me nërim të madhë që me qenë në krytë të kësaj komune, por edhe me obligime dhe sakrificat shumë të qohë personale dhe familjare, unë zbashku me bashkëtor të mi, do të vazhdojmë për me realizua të që ju keni dëshirë dhe në vizionin e juj, si e Shqipëri me e pa qytetin e vetë, pra qytetin e Ulqinit.